Lëvizja socialiste për integrim ka çelur vitin zgjedhor duke miratuar një rezolutë e cila krejt ndryshe nga tensionet që reflekton politika e ditës, flet për angazhim konstruktiv për t'i dhënë mundësi Shqipërisë hap negociatat me Bashkimin Evropian, duke përfshirë edhe bashkimin e votave me socialistët, nëse kjo kërkohet nga Brukseli. Ne duhet luftojmë një orë më përpara për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Nga forumi më i lartë i LSI-s, Kryemadhi ka premtuar se do të votojë reformën zgjedhore e do zbatojë vetink për të gjithë kandidatët e saj në zgjedhjet e 30 qershorit. Por konstruktiviteti i LSI-s ka vetëm një qëllim, largimin e qeverisë Rama nga pushteti. Ne të kthehemi në vizja e solidaritetit kombëtar për Shqipërinë. Të gjithë i japim dorën. Demokrati, socialisti, ballisti dhe komunisti, legalisti, pa politik, të krishterë dhe të musliman, të bashkohemi të tërë për një kaos, për kaosën e vendit tonë. Për të ilustruar nevojën e largimit të kryeministrit Rama, Kryemati ka renditur 26 premtime, me të cilat Partia Socialiste erdhi në pushtete që nuk janë mbajtur. Ju e dini shumë mirë që Shqipërisë i është premtuar 300.000 vende të reja puna. Por në fakt, nuk pam 300.000 vende të reja pune, por pam mbi 400.000 shqiptarë të larguar nga Shqipëria. Nga kjo fundjavë, Lëvizja Socialiste për Integrim do të nisë punën në çdo cep të Shqipërisë, jo thjesht për të dëgjuar problemet e qytetarëve, por edhe për t'i bindur ata që ky është momenti për të rrëzuar qeverinë në Ramë.